Selam aleikum, deshta një pyetje për hoxhën, nëse ka mundësi, a llogariten, thotë, si shehida këto te Zoti? E nuk e di, unë ngëshlimi ma i madh a janë shehid ata, shehide janë dy lloje, shehid, shehida që vdesin në luftë duke e mbrojt vatanin e fenë e ku e di unë pragun e derës, nëse vdesin janë shehida, edhe pastaj shehida nëse vdesin nga sëmundjet e barkut, nëse vdesin Gërmadhat. Po. N'deti. Po, n'deti, n'ujë, nëse mos të mos të gaboj. Domethonë nga a thash nga sëmundjet e barkut? Po. Po. Tash e këto ndeshje nuk e di, nuk kam. Hoxhë Bekir Alimi po thot se këto që janë ndeshje janë shehid, shkaku se zihet ajo nër gërmadh. Apo e kupton? Edhe Hoxhë Zeki Çerkezi. U, u po, edhe une po e preferoj mendimin e Hoxhë Bekir Alimit dhe Zeki Çerkezit. Po. Unë për, për vete, për vete s'e kam studiu kës. Tash pasi këto hoxhallarë tonë të nderuar e kanë dhënë këtë fetva, unë e rri pas pas kësaj. Po, po, po. Allah shpërbleftë. Pasi s'kam diçka me shtu dhe me paksu, rri pas, pas kësaj.